Dhe që Berisha është në një pozicion më komod sot në bazë 6 marsit. Dhe më thënë, që ofse pare 6 marsit, gjitha më nëconim, aludonim, kush e ka bazën, kush ka partin, kush ka vullën e tjere tjere. Sot Berisha është shumë i qetë, është fitues. Ka të reguar që ka mbi 70% të bazës partis me vete. Dhe mendoj, me gjithë të talavan e madhe edhe të ambasadorve të saktuar, mendoj që Berisha në të momentu do të regoj shumë i matur dhe shumë i qetë. Çdo veprim i nxituar, ndoshta edhe një vajtje, unë do ta doja kur më një vajtje si në 8 janar në selit PD-s. Nuk, për mua nuk është e nevojshme. Besoj ata që janë sot mbyllur atje brenda nuk do të qëndrojnë edhe shumë gjatë. Tashmë janë një pjesë e dështuar politikisht e mund, jo vetëm PD, po ata janë disa njerëz dështuar politikisht dhe ky është mendimi im personal. Dhe mendoj që Berisha do të veprojë me shumë qetësi. Domethënë i ka të gjitha, jam dakord me Gencin këtu, i ka të gjitha, ka dhe bazën, ka dhe gurin dhe arën, i ka të gjitha në dorë, ka ata ambasadorë cilët ngecën ato veprimet atë çka bën. Në finalen Shqipëri do të mbizotërojë demokracia, edhe pse jemi në rilindje të demokracisë. Jemi gati komunizëm, po i themi rilindje. Kështu që duhet të mbijetoj më fort, në kuptimin duhet mbijetoj ai në këtë lloj situate, duhet mbijetoj ai që ka bazën dhe ka votat. Se pastaj e do apo se do një shtet, apo e do apo se do një ambasador, e do apo se do një lob, unë mendoj që me individ tipit lobeve si Brava, apo si Lalieri, apo si dhe shumë të tjerë, Shqipëria do ishte keqëm keqë. Që që shkoj që ne të vendosim vetë, shqiptarët folën, vendosën, për mua Berisha, dhe jo vetëm Berisha, se ne themi Berisha, por një grupi të rri themelinë, sepse ka njërës shumë të respektuar, ka dhe djem të rri, dhe emra të rrinë, dhe emra gjatë vlerësuar, dhe emra që mendoj që do i sjellin diçka të mirë të vëndi. Në opinion dhe me çfarë shohim sot, shpresojmë që edhe brezi i rinë. Këtu tek brezi i rinë se po lexoja sot, brezi kishte dalë një njoftim i forumit rinor të Partisë Demokratike për të shënuar 30 vjetorin e fitores së parë të Partisë Demokratike në trinjtë e FRPD-s. Kemi kënaqësinë të bëjmë të njohur nismën tonë FRPD Talks, që synon hapjen e partisë në kontributeve të reja dhe institucionalizimin e debatit të brendshëm si vetëm në formë demokratizimit të PD-s. Janë bashkuar në këtë nismë të rinj të republikan amerikan, delegacion i cilëve kryesohet nga Rick Lafery, kryetari i Young Republican National Federation. Pra ka një tentativë për të filluar me hapa konkret. Të them diçka, ideja është kjo që unë nuk jam po tipiku i njeriu që mendoj brenda kornizës, që do të thotë. Qofse ne ndrojmë statute, është debat që kemi bërë tjetër, ndrojmë statute, bëjmë sikure, bëjmë statuti liberal, në finale është po individi ai që zbaton. Dhe ideja është okej, sot po vinë ta të rinjë të republikan, të mendojë të hapa partia, por ajo që ka dhe ishte e mira, që këto partit hapeshin realisht. Të gjitha partit pa përjashtim.